Përshëndetje shikues të nderuar. Ja sërish po paraqitemi dhe po takojmë me ju me emisionin në fokus të televizionit Festa. Pas vendimit të djeshëm të kushtetuesës Maqedonisë për pezullimin e të gjitha aktiviteteve zgjedhore dhe ritubimin e parlamentit të Maqedonisë, situata në vendin tonë mori një kahje në drejtim tjetër, e cila nuk dihet se ka shkon në drejtë zgjidhjes apo të komplikimit edhe më të madh. Ka po shkon Maqedonia sot? Kjo do të jetë tema e bisedës që do të zhvillojmë sonte me mysafirët tanë të ftuar, zotin Avedin Zemberin, ish komandant i ushtrisë shërimtare kombëtare, politikan me përvojë dhe së fundmi analist politik, si dhe politikologun e një kumanovar magjistrin Xhenis Sulejmanin, gjithashtu analist politik. Mirëmbrëma dhe mirësevjet. Mirësevjet, përtes. Atëherë, mund të na thoni se cili është drejtimi që mund të merr Maqedonia pas zhvillimeve të fundit politike gjatë këtyre ditëve të fundit? Kuptohet duke mos i harruar edhe të gjitha zhvillimet që na përcollën rreth 15 muaj me radhë. Shqipëni, Maqedoninë nuk është që sot po thellohet kriza politike në Maqedoni. Maqedoninë e ka kapluar një krizë e madhe që më herët, mirë po, sidomos që prej vitit kalum, kur veç kriza filloi të thellohet dhe arritën me pëlqimin e gjitha 4 subjekteve politike të arrihet një marrëveshje, siç quhej marrëveshja e Prizrenës. Megjithatë, u dha një hapësirë edhe një kohë për të realizuar ose për të implementuar ato pika të marrëveshjes të cilat ishin të miratuara. Fatkeqësisht që nga fillimi, se disa ju kujtohet sa keni përcjellë shkrimet e mia me ditën që u nënshkruajt marrëveshja, kam pas bën një shkrim publik ku është interesant sot lexohet sepse komplet përputhet me atë që ka ndodhur sot. Do thotë nuk realizohet marrëveshja e Prizrenës që atëherë kam thonë, për shkak duke qenë i vetëdijshëm me politikën e Nikola Gruevskit, VMRO-s dhe një pjesë të BDI-s, të cilët aq shumë e kanë kriminalizuar pushtetin, aq shumë janë korruptuar, aq shumë janë futur në thellë me disa gjëra të cilat e kanë sjellë shtetin në këtë situatë. Dhe është vështirë ato të dorëzohen që në start për t'ia dhënë pushtetin dikujt tjetër. Jam i vetëdijshëm se ky pushtet nuk dorëzohet kaq lehtë. Këta njerëz janë në gjendje të bëjnë edhe lufta dhe konflikte dhe viktima t'japin shtet vetëm për ta shpëtuar vetëm. Edhe u arritën ato lojrat politike që në fund e sjellën Maqedoninë deri në këtë situatë që sidomos e ndjeshmit situata e pardjeshme që ndodhi, kushtetuesja e sjelli vendimin e rikthej parlamentin në situatë më parshme. Gabimin edhe më të madh e bëni VMRO-ja që tërhoqi ministrat të cilët ishin pjesë e marrëveshjes, çka tregoi qartë se marrëveshja e Prizrenës në këtë rast definitivisht përfundoi. Me përfundimin e marrëveshjes Prizrenës, do thotë u rikthi situata gati njëjtë si një vit më para, çka është edhe më vështirë, edhe më keq se Maqedoninë e kanë futur aq keq në një situatë të rëndë ekonomike, çka shpresoj që këto ditat në vijim LSDM nuk do të rënduar të keq, besoj që kanë një strategji të cilët do të radikalizojnë protestat dhe besoj që do të vinë deri te një situatë jashtëzakonisht e palakmueshme. Për të ardhur deri te një përfundim, kisha preferuar që së pari të bëj një kronologji të ngjarjeve që erdhën deri te kriza. Përmendim në shkrimin, zotri Avedin Zemberi, në shkrimin e marrëveshjes së Prizrenës, mendoj se thellimi i krizës filloi pikërisht në momentin kur u desh të jepet receta përfundimtare për përfundimin e krizës paraprake. Fakti që në procesin për zgjidhjen e krizës u përfshin ata protagonistë që sollën deri te kriza, mendoj se ky ishte një segment mjaft i rëndësishëm
që rezultoi se do të dështoj marrëveshja e Prishtinës, për faktin se nuk mundet protagonistët e krizës të jenë njëkohësisht edhe zgjedhës dhe dhënës të alternativave për zgjidhjen e krizës së Maqedonisë që tashmë po e bën një vit e tepër. Prandaj mendoj se këtu edhe pse të gjitha shpresat e opinionit shqiptar për asaj nga bloku Maqedonas ishin se presioni ndërkombëtar do të arrijë ta zgjidhë këtë krizë, edhe ata dështuan në moment kur nuk e ushtruan presionin e tyre që te 4-shja e marrëveshjes së Prishtinës të hynë në lojë edhe shoqëria civile, të hynë në lojë edhe bashkësia e gazetarëve, sepse kujtojmë se për zgjidhjen e krizës faktor relevant janë mediat, gjithashtu edhe shoqëria civile. Fakti që shoqëria civile me çdo kusht është dashur që të përfshihet në zgjidhjen apo në procesin e zgjidhjes së krizës, janë edhe tani këta protesta apo revolucioni i lartë që po vjen tashmë një muaj e tepër. Mendoj se ditëve në vijim revolucioni i lartë do të fitojë në intensitet dhe do të shtohet masa edhe më tepër. Tani më jo vetëm e irrituar nga liderët partijak, por edhe nga vetë institucionet shtetërore, duke nisur nga gjykata kushtetuese tek kuvendi deri te kryetari i shtetit, Gjorgje Ivanov, i cili në asnjë moment nuk do të dëgjoj për tërheqje të abolimit apo të faljeve të politikanëve të inkriminuar që janë një qelizë e gjithë kësaj krize. Prandaj mendoj se kriza edhe më tej do të thellohet pas ngjarjes, në fakt pas thirrjes së kuvendit ku anuluan zgjedhjet. Pikërisht në moment kur pritet që të jepen recetat përfundimtare për ndonjë alternativë më dobipruese. Mirë, marrëveshja e Prishtinës është gjallë apo e vdekur? Si të faktori politik në vend, po është edhe ndërkombëtar, disa thonë se tashmë ka vdekur, ndërsa disa është ende gjallë. Ajo që më lë përshtypje është se pikërisht faktori ndërkombëtar thotë se marrëveshja e Prishtinës është ende gjallë. Çfarë dëshiron faktori ndërkombëtar, çfarë mesazhi dëshiron të jap me këtë? Mendimi im është se marrëveshja e Prishtinës në fakt është ishte një foshnjë e vdekur. E them këtë përfundim për faktin se nga pikat që janë përfshirë në marrëveshjet e Prishtinës, vetëm themelimi i prokurorisë speciale ka filluar të punojë, e që ishte e parapar në pikat e marrëveshjes së Prishtinës. Megjithatë e dim se edhe si vijoi pastaj edhe puna e vetë prokurorisë speciale. Ajo tashmë ka ngre pa di, fillon dhe vijon procese për hetimin e politikanëve të inkriminuar, megjithatë tash me abolimin apo faljen e personave, në fakt politikanëve të inkriminuar, puna e saj stopohet. Dhe ajo mundet të merret vetëm me procese të cilat nuk mund të jenë de jure, po vetëm de facto. Mund të jenë joshëse për publikun, po jo të kënaqshme dhe nuk mund që ata persona apo ato politikanë të inkriminuar që janë në hetimet të prokurorisë speciale të gjenden edhe prapak vite. Ju si politikolog, si komentoni, ku e shek sipas jush Maja Kocijancic atë se marrëveshja e Prishtinës megjithatë është gjallë? Në çka bazohet? A shek ajo diku ndonjë? Jo vetëm deklaratat e Maja Kocijancic, po edhe deklaratat e ambasadorëve të shteteve të mëdha si Britania e Madhe, Amerika, po edhe nga ambasadori i BE-s, tani më kemi edhe përfaqësues special nga Berlini, përfaqësuesi special Johannes Heindel. Gjithmonë e dim se fjalori diplomatik është optimist, në fakt inkurajues, më saktësisht shprehem.
ata duan që ta inkurajojnë edhe pozitën edhe opozitën, liderët në përgjithësi që të jenë më fleksibil, të jenë të dialogut, të jenë të kompromisit. Në fakt kjo është edhe esenca e politikës, si në teori ashtu edhe duhet të aplikohet në praktik. Mirë po, mendoj se ata, kur them ata i referojmë faktorin ndërkombëtar, ose me vetdi ose pa vetdije i kanë bildersuar politikanët tanë. Sepse këta politikanë të njëjtë që sollën krizën, po të kishin këtë frymën e dialogut, këtë frymën inkurajuese dhe këtë frymën interesi i përgjithshëm para interesit personal, disa punë do të ishin më në rregull se sa që janë. Zotë Erbilin, me marrëveshjen e Parzhinës parashihej edhe formimi i qeverisë e cila do të bënte përgatitjet për zgjedhjet e reja. Mirë po, dje pas vendimit kushtetueses erdhi edhe deri tek shkarkimi i dy ministrave të LSDM-s, Oliver Spasovski. Edhe komplet tjerëve të Zaventës. Po, edhe Zaventës ministrave të tjerë. Çfarë mund të sjellë ky detaj në gjithë këtë mozaik politik të Maqedonisë? Po, kjo është ajo të cilën thash edhe në fillim se vetë shkarkimi i ministrave, edhe Zaventës ministrave të cilët kishin përgjegjësi për të përcjellë situatën edhe për të çuar deri në zgjedhje të parakohshme, vetë ndërrimi i këtij ministrave tregon se Gruevski e vorrosi atë marrëveshjen e Parzhinës për të cilën edhe shumë cakt tha se ishte një foshnjë e vdekur, të cilën tentonin ta binin jetë por nuk ishte e mundur. Nuk është e mundur edhe në të ardhmen pavarësisht fjalorit diplomatik që është normal që gjithëherë ashtu thonë ndërkombëtarët, megjithatë në prapavi ndërkombëtarët e kanë qartë se kjo marrëveshje është e vdekur. Në forma të tjera indirekte ato do të tentojnë që të krijojnë kushte për të arritur të një marrëveshje tjetër, ndoshta edhe do të lejojnë që të provokohet situata të vend të një revolucion, ashtu të themi, me qëllim që t'i kenë arsyet e veta për të futur Maqedoninë dhe për të marrë hapa më rigoroze ndaj Maqedonisë, për shkak se e kanë pasur deri në këtë shkallë, në këtë mënyrë se si kanë shku punë deri tash, nuk ka dhënë rezultate dhe besoj që do të përdorin edhe mënyrën e sanksioneve ndaj Maqedonisë, do të përdorin edhe forma të tjera të kthimit të proceseve të eurointegrimeve të cilët Maqedonia ka qenë disa hapa duke ecë, tash do të kthehet mbrapa, do të jenë disa metoda të dënimit të cilët do ta detyrojnë Maqedoninë që me të vërtetë edhe një herë të kthehet tavolinës edhe të vazhdojmë procesin e negociatave për të ardhur në një marrëveshje e re, e cila megjithatë do të jetë prapë vështirë sepse thash kriminalët të cilët janë futur deri në fyt me kriminalitetin që kanë sjellë në këtij shteti, ata janë gjendje të çmos të bëjnë për të shpëtuar veten, edhe kanë përdorur edhe gjatë kësaj periudhe kanë përdorur metoda të ndryshme për me acaru situatën, kanë përdorur normal ishte një nga ata kriçet, ishin policia që shpërndajte në për teren për të kriju pak diçka, jo se në kufi janë fut forcat nga Kosova, lloj metoda tjera për të gjetë alibi për të ardhur në një situatë, megjithatë duke falënderuar edhe ministrit të punëve të brendshme Dertash që pat situatën në dorë, arriti që disa gjëra t'i amortizon. Kam frikë se tash me ministrin Çavkov përsëri do të rikthehen situatat e sigurisë në binarët e vjetër, ku ndoshta prap përmes skenimeve dhe proceseve siç kanë metodë do të skenojnë diçka, megjithatë me këtë qeveri vazhdimisht pritet një skenar i cili do të trondit edhe popullatën, do të defokuson vëmendjen e qytetarëve nga kjo situatë ku është në një situatë për mbjetesë. Gjenes, nuk ishe disha për çtu lidhje me shkarkimin e ministrave dhe zemës ministrave të LSDM-s. Çfarë paraqet ky moment? Po ndërlidhe me përgjigjen paraprake, tani ta ministra të vjetër por që kishin mandat para marrëveshjes së Parzhinës dhe që tani po rikthehen në pozitat e tyre, edhe është një argument plus i asaj që thash më herët se tani më nuk vlen marrëveshja e Parzhinës, sepse nuk kemi tani më qeveri teknike të cilën e forconte marrëveshja e Parzhinës. Kështu që kjo edhe më tepër do ta thelloj krizën,
dhe do të dëshmoj se kjo qeveri, ashtu sikur nga formimi i saj, në fakt, ashtu sikur si që veproi pas publikimit të bombave të ashtu quajtura bombat e Zaevit, nuk është e gatshme të bëj dialog dhe është e vendosur të shkojë në atë kartën në të cilën thirrët Nikola Gruevski, e cila tashmë po përkrahet masovikisht edhe nga BDI-a se këta e kanë popullin pas, ose s'pakua kështu pretendojnë, edhe pse revolucioni i larm jep një kaje tjetër dhe dëshmon se jo i gjithë popullit dhe jo gjithë qytetarët janë me pushtetin aktual apo me këtë përbërje qeveritare BDI VMRO DVMN. Prandaj një kokëfortësi e këtij pushtetit aktual mendoj se edhe më tepër do të ashtoj këmbguljen e opozitës dhe nga avijimi i deri tanishëm i protestave mendoj se do të fitojë në intensitet dhe do të vijë ndoshta edhe deri te masa e radikalizimit të protestave. Jemi në një gjendje që kërkon gjithsesi zgjidhje. Kështu nuk mund të vazhdojë. Mirë, po edhe kjo gjendje, kjo krizë nuk zgjidhet me shkop magjik. Në Maqedoni tani kemi përfaqësues të dërguar special nga Amerika, nga Gjermania, në paralel urua dhe i emisar nga Holanda, të cilët gjithsesi të gjithë kërkojnë një rrugdalje nga ky qafsokak që gjendet Maqedonia. Mendoni se tani diplomatët të risninja ndërkombëtarëve do të jetë në ndonjë marrëveshje të re, nëse definitivisht ashtu edhe veç e shpallur marrëveshja Prishtinës. Ku e shihni ju tash rolin e faktorit ndërkombëtar në zgjidhjen e krizës? Besoj se tashmë faktori ndërkombëtar vetëm e ka fituar një farë leksioni nga kjo që ndodhi deri më tani dhe me dëshimin e marrëveshjes së Prishtinës. Kështu që mendoj dhe jam bindur se nga ky leksion do të nxjerrin atë që e përmend edhe paraprakisht se çdo dialog tjetër që do të vijojë apo çdo koncept skic për një marrëveshje të re politike dojmos duhet të jetë gjithëpërfshirës. Duhet përfshihet edhe pozita edhe opozita, kur them opozita këtu konsideroj edhe tek partitë jashtëparlamentare, të cilat në shikim të parë mund të duken të vogla dhe pa ndikim, por ata pas vete kanë një elektorat. Këtu duke përfshirë patjetër faktorin ndërkombëtar, por duke mos përjashtuar në asnjë moment përfaqësues të shoqërisë civile apo sektorit civil dhe bashkësinë e gazetarëve, komunitetin e gazetarëve. Unë thash në fillim që faktori ndërkombëtar mbas kësaj që ndodhi, edhe mbas gjithë këtij mësimi, siç e tha dhe kolegu që e morën nga Maqedonia, unë besoj që vetëm formi ka mbet Maqedonisë sankcionet. Sankcionet Maqedoninë do ta deterojnë çdo njeri të Maqedonisë të ngritet në kamp, sepse e dini sidomos te pala Maqedonë, nëse një muaj në Maqedonë nuk merr rrogat ato çmenden. Nuk janë të mësuar si ne si shqiptarët me vujt me vite, ata kanë një tretman krejt tjetër. Edhe besoj që me sankcionet që do të inohen, në atë formë do ta deterojnë popullin maqedon që të ngritet në kamp. Pa u ngrit popullin jarë në kamp para, do thotë Maqedonia deri në zero, nuk ka shans të fillon nga shkalla e parë të ngritet direkt në 10-ën. Edhe pas krejt që ati procesi, unë ashtu mendoj, mund të mos jetë ashtu, pas gjithë ati procesi, pastaj besoj që janë disa metoda, unë personalisht kam dhënë edhe përmes shkrimeve të mia opsione se si mund, cilët janë vijet, cilët mund ta nxjerrin Maqedoninë nga kjo situatë. Ndoshta se të ketë edhe di përmendin pika të shkurta, mos marrë ndoshta shumë kohë dhe kolegut, mund të plotëson ndoshta. Pa u themelu gjykata speciale në Maqedoni, asnjë proces tjetër nuk fillon. Unë shpresoj se ardha e Gjermanit në Maqedoni, Gjermanët janë vështirë të kthehen mbrapa pa dhënë rezultate, sepse ato janë çashtu të krijuar. Hitlera janë krejt. Edhe besoj që ki diplomat i cili ka një provë shumë të fuqishme, dhe është njeri i pjekur, edhe është njeri i kam guls, do të ta sjellë Maqedoninë patjetër të miraton një gjykatë speciale, e cila
do ta ndërlidh bashkë me Prokurorinë Speciale procesin. Të ndërlidhem edhe vazhdo. Po pas gjithë kësaj situate, si e sheh punën e më të tjeshme të Prokurorisë Speciale? Do të arrijë të funksionoj për misionin që ka caktuar? Këtu është problematika kryesore. Nëse kjo qeveri e cila u rikthi në situatën e mëparshme, e rikthen edhe situatën e Prokurorisë Speciale, prek aty, unë besoj se mua aty do të prek në atë fazën e rrymës më të lartë e cila besoj që do të eksplodon, sepse njerëzit vetëm kanë filluar të krijohet besimi edhe besueshmëria dikon në Prokurorisë Speciale është mbi 70%, pavarësisht një pjesë e vëmëros që tentojnë të mshefin në rezultatet. Besoj që nëse aty prek, atëherë do ta aktivizon atë patentin e eksplodimit të situatës. Këtu nuk besoj që guxon me prek vëmëroja. Megjithatë, pengesën kryesore do të tenton përmes kësaj qeverie gjykata të ketë ende nën kontroll. Por besoj që faktori ndërkombëtar është i vetëdijshëm se çka duhet bën dhe hapi i parë që duhet të bën ta sjell gjykatën speciale e cila do t'i e ka formën për t'i mbyll ata personat të cilët e kanë bllokuar procesin tërësi. Edhe vetëm atëherë, sikur që është tash në Kosovë thëshin se është e pamundur, por u bën, edhe në Kosovë ka filluar me të madhe, funksionarët e lartë të cilët kanë keq përdor, kanë qenë të kriminalizuar, kanë filluar ti marrin pronët e tyre, ti hapin padi e kujt di çfarë, kryesorja ka filluar procesi të rrjedh ka e mira. Edhe në Maqedoni besoj që në momentin e formimit të gjykatës speciale fillon puna nga e mira, sepse çdo hapje e padis, gjyqi sjell vendim, burgosa njerëzit lirohen me mënyrat e gjitha saj. E dyta është pastaj krijimi një qeverie teknike. Nuk mund Maqedonia pa një qeveri teknike me lëviz nga kjo situatë. Qeveria, e kam fjalën qeveri teknike, ose qeveri, më mirë me thonë qeveri ekspertësh, sepse në ekspert nuk do të ketë ndikime politike, por do të kenë ekspert vërtet, cilët do të marrin përsipër disa procese për të zgjedhur. Ka janë pa ndikim politik. Mund tash koha disa i ka larguar. Kanë kaluar ndoshta në filtrat e partive politike, por nga situata që kanë pa, tash kanë mri kulmin e eksperiencës edhe janë tërhiq nga politika. Unë mendoj që ata njerëz duhet shfrytëzohen për të sjell të mira Maqedonisë, edhe ka si njerëz që janë të interesuar Maqedonisë me ndihmu. Çajo te qeveri ekspertësh me një periudhë, 1 vjet apo 2 vjet, pavarësisht sa parashifat, shifën disa pika të ndryshimeve të shtetit të cilët e kanë bllokuar Maqedoninë për eurointegrime. Ati janë shumë pika të cilët tham, edhe kanë qenë edhe në marrëveshjen e Përzhinës, pika e medjave, pastrimet e listave zgjedhore, regjistrimi i popullatës është përsëri të sjellet ligj i kodit zgjedhor, për shkak se në këtë kod zgjedhor ato vetëm banë një shming të vogël sa për thonë që kemi ndryshuar, realisht nuk ka ndryshuar kurrë. Po departizimi i institucioneve dhe shumë organeve tjera tash mos të hinë shumë detaje, se ka shumë pika të cilët janë të parapame, një nga ata mbi gjitha mund të jetë edhe emri i Maqedonisë, i cili është edhe një pengesë e madhe. Pas gjithë kësaj, kur të krijohen kushtet në tërësi në shtet që këto pika që i përmenda, krijohen kushtet të barabarta për të gjithë me marrë pjesë në zgjedhje. Vetëm atëherë Maqedonia mund të futet në zgjedhje të reja, kush e fiton, e merr përsipër shtetin në dhëgjë më të tjeshme, edhe prej atij momenti unë garantoj që patjetër duhet lëviz të para, sepse çdo kush që ta merr qeverinë në asnjë kushte do të jetë shumë i kontrolluar, do të jetë shumë i përcjellur, edhe nuk do të ketë mundësinë të ketë shpërdorimeve siç kanë bërë këto partitë e marrshme edhe këto qeveritë. Kur jemi tek Prokuroria Speciale, me siguri edhe ju keni lexuar se prokuroria Fatime Fetaj ka kërkuar sigurim. Normal, ajo, shive, është normale, bile, unë realisht kur gjonë se janë të kërcënum këto, unë sa kam prit, për shkak se normalisht Gruevski kur e din që vetën, kur e shef vetën pas një viti se ku do të jetë, a është në gjendje me pagesë, me bon vrasje, me bon lloj sende për të shpëtu. Unë thash, që në fillim thash, vëmëro me Gruevski në krye janë në gjendje çmos me bon, të merr me bon Maqedoni vetëm për të shpëtu.
Kjo nuk është kur gjan Fatimës që ju ka bërë dhe pse nuk besoj që e frigon gjan Fatimën. Dërtash sa e kemi pa, është një trimnesh, një sokolesh shqiptare që për ne zbarë fëtirën. Kemi në edhe shumë shqiptarka të njëjta, të cilët rrinë ndoshta të izoluar nga kriminalët e partive politike që kanë uzurpuar gjithçka në parti. Besoj se koha do t'i nxjerrë dëm të rije, vajza të reja në skenën politike, figura të pastra pa hipoteka, të cilat besoj që pa problem do të çojë proces përpara. Xhenes, sa i përket punës, isha ndërlidhur dhënie me çështjen e prokurorisë speciale, do të kisha cituar këtu Romunën, në fakt prokuroren Romune, e cila është marrë me përndjekjen e politikanëve të inkriminuar. Ajo kur ishte në Shkup tha një gjë e cila mendoj se duheshte të merrej si shumë serioze, sidomos nga prokuroria speciale publike jona në Maqedoni. Ajo tha, citoj, prokurorisë nuk i duhet vetëm guximi, por i duhen edhe mjete juridike. Pikërisht ajo që tha edhe zotëria Abedini, se prokuroria jonë tashmë e tregoi guximin e vet, mirë po nuk ka mjete juridike për ta zbatuar atë që thash edhe më parë. Personat që janë nën hetime nuk ka si ti materializoj dhe si ti dërgoj prapa grilave apo si ti shtyj të njëjtit në proces gjyqësor. Kështu që mendoj se elementi i sigurimit të mjeteve juridike përfshirë këtu edhe gjykatën speciale është e patjetërsueshme për një funksionim real dhe transparent të prokurorisë speciale. Një element tjetër kyç, të cilën e përmendi njëjtë edhe prokuroria rumune, është se tek prokuroria speciale rumune në përbërjen e saj ka edhe policë speciale, gjë që i mungon edhe prokurorisë sonë, duke pasur parasysh këtu të ne se edhe pse i kemi këta institucione, Ministrinë e Punëve të Brendshme dhe Ministrinë e Drejtësisë, përfshirë këtu edhe gjykatat, të njëjtat janë edhe të partizuara, dhe kur e dim se politikanët e inkriminuar vinë nga pushteti, ndërsa pushteti e kontrollon gjithë spektrin e institucioneve, është shumë vështirë të njëjtit të hyjnë në proceset gjyqësore, pastaj të përfundojnë prapa grilave. Kështu që mendoj se qytetarët po e bën të vetën, po i japin shumë për kraje prokurorisë speciale, megjithëse prapë insistoj se asaj i duhen mjete juridike, kot është edhe gjithë ky guxim i tyre dhe gjithë kjo përkraje nëse nuk materializohet edhe juridikisht. Pak të ndalemi të skena dhe realiteti i skenës politike shqiptare. Si vlerësoni partitë politike shqiptare, qofshin ato parlamentare, por edhe këto jo parlamentare? Janë duke kryer funksionin e mbështetësve të tyre partiaktizuar? Sa i përket këtij parlamentare, vetëm e kanë dëshmuar veten gjatë tërë procesit politik, zhvillimeve më hershme, po dhe shema që 20 e kusur vite, edhe BDI-ja që 15 vite, ato nuk ka gjanë botë që i falë për gabimet politike që i kanë bën, dhe që vazhdojnë t'i bojnë, edhe që janë bën mosh, kështu themi në atë fjalën katonar, që mosh e vëmëros, e cila në vazhdimsi, pavarësisht deklarimeve publike për një patriotizëm të rrenjshëm, nën tavolin vazhdimisht janë në krahun e vëmëro DPMN-s, të cilët edhe u pa dhe gjatë proceseve të fundit që e rikthin vëmëron prapë në situatën e mëparshme, e shpëtuar nga dy situata të vështira, se unë veç një gjë them, po të donë BDI-ja edhe PD-SH-ja, me një marrëveshje vllaznore bashkarisht, vetëm tërhiqen prej qeverisë, bie gjithçka në tokë. E bllokojnë. Çdo gjë përfundon edhe çdo gjë nis nga e para. Ati fillon vërrosja edhe e vëmërosin në krye me patakun e vet. Krejt problemi frenuesi kryesor janë këto dy parti politike, pavarësisht tash mund thonë që mos na jemi popull që po përcjellin vazhdimisht, jemi konë edhe pjesë e aty në procese që i kemi pa brenda saj.
ata nuk lëvizin nga kjo stat, janë të kapur një hipotekë që nuk mund të lëvizin edhe po të dojnë. Deklarativisht vazhdimisht thonë se ne çdo hap që bëjmë me marrëveshje me ndërkombëtar që nuk është as pak e vërtetë, sepse ndërkombëtarët janë të interesuar ta ndrojnë Gruevskën, ajo ta mbrojnë, kurse këto dy palë në mënyrë indirekte e mbajnë. Të shifë edhe gjatë votimit të komisionit zgjedhor. PDSH nuk voton. Është në anën e Maqedonëve, do të ka marrëveshje. VMRO voton për shkak se do ta rikthejë situatën, ta shpëtojë VMRO, sepse shigjoni është shumë një proces interesant që rrallë kush mund ta kupton këtë si në shah. VMRO-ja u fut në procesin zgjedhor. U fut në garë për të filluar zgjedhjet. Megjithatë ai ishte e vetëdijshme se nuk do të ketë zgjedhje, nuk është e mundur me pas zgjedhje, por ishte shumë vështirë që ajo vetë deklarote të tërhiqet, sepse tërhiqjen e tërhiqet deri edhe në 30 herë do të dilë si qeshara. E futi në lojë BDI-n për ta shpëtuar VMRO-n. Edhe BDI-ja normal me lojën e saj që e bënin një herë si patriotizëm, kënë se jam kundër VMRO-s, pastaj e shpëtoi VMRO-n, e nxjerrin nga situata, do thotë e shtyni procesin. Edhe për një vit, unë besoj që edhe një vjet ky proces, kështu që u kthi, edhe një vit zgat kjo punë, zgjati jetën në VMRO-s edhe një herë. Partitë tjera jashtë parlamentare shqiptare po bën një përpjekje për të krijuar një front opozitar, megjithatë është shumë problem për shkak se jashtë partive janë fut individ të tjerë të cilët donë futen në politikë për shkak se nuk kanë zemër ose nuk kanë autoritet për të krijuar subjekt vetin politik dhe për të futur në garë, tentojnë përmes lojnave të fllishta të krijojnë bloqe me disa individ për të dalë në skenën politike, a realisht ata janë ato frenues kryesor për të ardhur te ai bashkimi i partive të vogla. Unë besoj pa bashkimin e aty në partive të vogla është gjithçka e kot, është gjithçka e parealizueshme dhe gjithë do të përfundojnë siç ka përfunduar edhe ka Niko dhe dera e Niko, edhe do t'i ndihmojnë edhe një herë më shumë PDSH-s edhe BDI-s për të vazhduar kjo kitmerr edhe më tutje. Unë besoj këto ditë kisha një reagim edhe me një emision debativ i cili hapi shumë debat në opinion, hapi shumë debat në emision. Shqo, reagimet mund nuk lodh pjesa, një pjesë e vogël e njerëzve të cilët vetëm ofendojnë nëpër internet. Edhe ofendojnë me adresat të mshefta që i prodhon vetë partia e cila ndoshta është prek nga reagimi im. Unë kam reaguar shkaku se protestën nuk kam qenë edhe nuk jam kundër protesteve, se gjithëherë pe lidhin se ki ka qenë kundër protesteve për ta mbrojtur veten. Realisht unë jam gjithmonë për protesta. Jam gjithmonë tipi lindur që ashtu jam, me qenë radikal dhe vazhdimisht me qenë i pakënaqur për gjitha proceset që ndodhin. Edhe vazhdimisht me reagu. Po reagime të koordinuara mes gjitha partive politike. Jo ta shfrytëzosh krejt opinionin, tu thirr në kartën patriotike se në protesta kanë marrë njerëzit. Shumë njerëz sinqert kanë marrë pjesë për shkak se kanë menduar se ne po bëjmë një hap historik, edhe shumë normale, edhe unë do të kisha dalë si mos i kisha njoft ato njerëz. Unë fatmirësisht që i njoh ato njerëz dhe e di lojën që cilën e kanë bën, edhe nuk kam shkuar dhe kam thirrë mos më shkoj në protesta për shkak se u pa loja ku doli. Vetmja shans duhet, unë kam dhënë edhe propozime, çfarë për gjithë shka që kam reaguar, në pa dhënë propozim nuk kam reaguar. Kam dhënë edhe ofertën time. Edhe kam dhënë edhe ofertën se si duhet opozita të bashkohet. Ka do thotë disa pika ku secili në të çon ka 3 delegat, kryetarin, nën kryetarin, sekretarin, sa partitë të jenë, as delegat janë, çesh aty në të vendosin bashkarisht. Aty këshillin e t'ja lanë një emër, aty këshillin e t'ja lanë një koordinator, aty këshillin t'ja lanë një zavans, prej ati këshilli në të bërojnë pastaj protestat, në të bërojnë gjithë shka, në të bërojnë edhe marrëveshjet me palën LSDM-s. Tash, LSDM është të lujtë sikur moca me minin, me gjithë komunikon, gjithë thirrën patriota, a realisht nën tavolinë të gjithë komunikojnë me Zaevin. Edhe këto është një lojë pjesë. Doni të thoni me këtë se partitë parlamentare janë me VMRO, ajo është sikur të Maqedonë që janë dy bloqe, të njëjtën gjë janë edhe këtu dy bloqe. Një blok opozitar jashtë parlamentar janë vazhdimisht me Zaevin, këto janë në hipotekë të Gruevskij dhe vazhdojnë kështu.
I vetmi ai këshill koordinativ që do t'ishte me gjithë çdo subjekte politike, me çdo hap marrëveshje, secili me dhanë propozimin e vet edhe çdo lëvizje, çdo marrëveshje të jetë në koordinim me gjithë, atëherë do të kemi rezultat. Përndryshe me kësi lojna të fliqura, edhe tash tenton kanë ngjall krit opinionin e vet që e kanë të pist për të degraduar autoritetin tim që s'mund me degraduar në asnjë moment. Unë jam për çket proces. Nuk jam kundër besës, nuk jam kundër kërkujna, nuk jam kundër protestave, jam kundër mënyrës së organizimit të protestave. Edhe disa personave, jo, se ka dhe doshtar tonë që janë manipulu, i kanë fut në sigurim ati për interesat veta. Nuk flas për atë pjesë. Flas për disa persona që janë thirrë në emër të këshillit opozitar, edhe që i kanë bërë këtë këto lojna dhe kanë bllokuar procesin e afrimit ose bashkimit mes vejt. Besoj që me kohën do të jenë detyruar se s'kan pështim tjetër, do të përdoremi pavarësisht jashtë politikës që jemi, do të përdoremi këta mënyrat që t'i ulim bashkë dhe të vazhdojnë bashkë. Pavarësisht ato që i kanë ato se ju kanë prish matematikat, me reagimin tim, ato matematikat lojnat vjet që i kanë pas, ju kanë prish. Kanë dalë jashtë lojës, edhe besoj se kjo hiç më shumë me një 50% do ta damtoj besën nëse kështu vazhdojnë këto. Unë qëllimi jam është mu bashkë, jo mu përqa. Ato protestën e shfrytzuam për ta përqa popullin. Edhe realisht e keq përdorëm edhe në vend se atë ditë dilshin gjithë liderët krah për krah, të lidhën njëri me tjetrin, fuqishëm edhe dalin përpara, aty dikush u sulmu, dikush dul në foltore, keq përdori foltorën, u therr protesta në emër të komanovarëve të vrarë, ish pjesëtarëve të SHK-s, fatkeqësisht atë asnjë emër aty në Superman, asnjë fjalë ngushëlluese apo një diçka nuk e përmend. Kërrejtësisht tjetër, çka do të thotë komplet protesta u degradu. U lut lojë e pist, për cilën do ta sulmoj deri në fund pavarësisht kërcënimeve, fjalëve që do të dalin burojnë nga individ të papërgjeshëm, ajo nuk më lodh fare. Gjenes. Sa u përket partive më të vjetra, tashmë me përvoj BDI dhe PDSH, mendoj se nuk do shumë koment, pajtojnë plotësisht me atë që tha para folsi. Për mu, normal që është më brengosë se gjendje partive opozitare, sepse tani më të gjithë i kemi sytë ka ata dhe presim një ndryshim, mirë po që të vi ndryshimi, nga vetë fjala duhet të jetë ndryshe nga këta që i përmenda paraprakisht. BDI dhe PDSH zakonisht në fjalorin e tyre kanë përdorë fjalë të mëdha, po këta fjalë të mëdha zakonisht kanë rezultuar me vepra të vogla ose me asgjë. Ndërkaq po e shohim se edhe opozita, po i referohem këtu partive jashtë parlamentare, në retorikat e tyre zakonisht po përdoren shumë fjalë të mëdha, shumë premtime të mëdha. Kemi propozime për federalizim, kemi propozim për parlament dy dhomësh, kërkohet ridefinim. Për mua këto kërkesa janë jo reale, për faktin se përbërja struktura etnike dhe religjioze e Maqedonisë, mendoj se nuk është e kapshme për këta koncepte të cilat këta parti propagandojnë. Unë edhe nëpërmes shkrimeve të mia edhe nëpërmes aktiviteteve bëj përpjekje për që të propagandohet një ide ndryshe që nuk është propaganduar deri më tash, është ajo koncepti qytetar. Mendoj se vetëm me anë të një koncepti qytetar në Maqedoni, pozita e shqiptarëve do të përforcohej. Kujtoj këtu se duhet patjetër të ketë edhe ekspert juridik që duhet ta ngrenë këtë çështje, sepse deri tani kemi dy situata të ndryshme me fjalorin apo me retorikën nacionaliste, në fakt tentojnë se do të fitojnë vota partitë jashtë parlamentare, të njëjtën e bën edhe partitë politike në pushtet të palës shqiptare, por të njëjtën e propagandon edhe partia tashmë naciste e VMRO të PMNS, e cila i propagandon nëpërmes
mediave të tyre, çështjen e federalizimit, çështjen e parlamentit dy dhomësh dhe jep garancë se këta dy koncepte nuk do të ndodhin kurrë në Maqedoni, derisa nga ana tjetër shqiptarët vetëm se ushqehen me këtë ide dhe e shohim se non stop të dy palëve u konvenon që të jenë në një farë gare dhe të propagandojnë dhe të vijojnë një proces parazgjedhor me retorika nacionaliste, duke pretenduar se kështu do ta fitojnë garën e zgjedhjeve, por edhe pavarësisht se cila do të fitonte, do të na sjellte deri në këtë gjendje të cilën e kemi edhe tash dhe shohim se nuk e kemi të pamundshme të vim deri tek ndryshimi. Kështu që insistoj që partitë tjera që pretendojnë pushtetin duhet të jenë më ndryshe, duhet të sjellin koncept, duhet të sjellin vizione ndryshe nga ajo që propagandojnë partitë në pushtet, qoftë nga bloku Maqedonas apo nga ai shqiptar. Koncepti i liberalizimit është koncept i cili favorizohet, inkurajohet edhe nga faktori ndërkombëtar. Këtë mund ta varrejmë edhe nëpërmes retorikave të tyre, ato non stop e inkurajojnë dialogun, kur ata e inkurajojnë dialogun e kanë atë kuptim se dialogu nuk njeh etni, nuk njeh religione, dialogu politik është për të mirën e përgjithshme, e mira e përgjithshme është për të mirën e shoqërisë, e shoqëria jonë në Maqedoni është multikulturore. Kur është multikulturore, atëherë duhet të vëmë theksin në të mirën qytetare, apo në atë që propagandon edhe teoria by the citizenship nga qytetaria. Kështu që mendoj se vetëm ky model, nëse arrihet të aplikohet në shoqërinë multikulturore të Maqedonisë, shqiptarët mund të fitojnë në ngritjen e pozitës saj që e kanë në Maqedoni. Tani më shqiptarët nuk do të jenë shtetas apo banor të rendit të dytë, apo siç thirret edhe kushtetuta banor me plus minus 20%, që do të thotë se ne tani në Maqedoni jemi numra dhe nuk jemi qytetar. Është një argument plus pse duhet të jemi ne pro konceptit qytetar në Maqedoni. Denis, po i afrohemi nga dalë edhe fundit emisionit. Ibi në Kumanov, gjithsesi dua t'ju pyes në një nga statuset e tua të fundit, kishe dhe këtë, nëse e thëm komplet çfarë keni shkruar, po du të parafrazoj. I keni bërë të falë politikajve të tjerëve, mos luani me ndjenja të kumarorëve, apo ashtu ishte disi, apo lëtuar të larg Kumanovës. Çka keni dashur me atë, të thoni? Pas kemi qenë me një vit. Tentimet e fundit për ta partizuar çështjen e ngjeshme të Kumanovës, apo siç po njihet tashmë në opinion ngjarja lagja e trimave, mendoj se është shumë amorale të partizohet kjo çështje, sepse është tepër e ndihshme. Kumanovën zakonisht edhe nëpërmes 2001-shit, por edhe nëpërmes lagjes së trimave tentuan shumë lider politik, subjekte politike ta ngjyrosin, por ata sikur nuk janë ngopur nga pushteti dhe gjithmonë pretendoj se sa më shumë të luajnë me ndjenjat e qytetarëve, aq më tepër do të fitojnë. Kjo më preku mua, sidomos ajo propaganda kundër zotri Shavanit, i cili është një aktivist i denjtë për ndihmën e kësaj lagje dhe dha një kontribut të jashtëzakonshëm me gjitha forcat e veta, me gjithë kapacitetin e vet, me ndihmën e banorëve tjerë të lagjës, që lagja të vijë në gjendjen normale. Prandaj këta tentime dashakeqe i cilësova si të tilla dhe thash duart lart nga Kumanova se lagja e trimave është e Kumanovës, nuk është as e BDI-s, nuk është as e LRPDSH-s, nuk është as e BES-s, nuk është as e PDSH-s, është vetëm e kumanovarëve. Fakti që
të gjithë përfaqësuesit politik që i kemi pasur deri më tani kanë dështuar me Kumanovën. Këtë dëshmon edhe gjendja e mjerueshme e rrugëve të Kumanovës. Këtë dëshmon edhe fakti se Kumanova më së paku është e përfaqësuar nëpër institucionet e Maqedonisë. Fakti që edhe një skenar rogurzi ndodhi në Maqedoni, pikërisht në Kumanov, duhet të na bashkojë neve kumanovarëve më tepër, të jemi më të përgjegjshëm, por edhe më të zëshëm në kërkimin e përgjegjësisë së politikanëve të cilët kanë dështuar në përfaqësimin e denjtë të kumanovarëve dhe në dështimin e asaj që thuhet në popull që së paku një kanalizim ta kishin bërë ashtu si duhet në një lagje të Kumanovës. Gjithsesi, rreth këtyre temave si analist që të dyve do të joftojmë në ballafaqime me politikajt lokal të Kumanovës, me siguri nuk do të refuzoni. Nëse më lejohet edhe unë pak lidhe me keni qenë edhe ju në këtë linjë, por dhe nuk keni pasur disa statuse. Tash ka folit do thotë po përputheshim bashk sepse tërë reagimi këto dy ditë që është bën nam është bën pikërisht për këtë edhe unë që kam insistuar. Sepse njerëzit të pa vlerë tentojnë përmes vlerave të dikujt të arrijnë në pushtet. Edhe kjo po keq shpërdoret fatkeqësisht te partitë politike. Unë bëj apel te nënat ose prindërit e të këtyre personave të vrarë që mos lejojnë dikush të bëjë marketing politik me gjakun e tyre. Fatkeqësisht edhe dita e protesta ajo më lefosi mua pse pikërisht në maje. Dita kur u derdh xha. Pse po i keq përdorin emocionet e njerëzve për të grumbulluar njerëz me bomë masivitet dhe pastaj për ta reklamuar partinë se ja na sa shumë jemi. Kjo është trondicë dhe kjo është shumë e dhimbshme. Këtë nuk guxojmë ta lejojmë. Këtë nuk guxojmë edhe ish pjesëtarët e UÇK-s nuk guxojnë të jenë pjesë e politikave të fllihura për matematikat dikujna. Edhe unë pikërisht për këtë kam reaguar se kije bashkë për kimë metin për të cilin fola, vazhdimisht propagandon me figurën e Harun Aliut, gati se në çdo pikë përmend Harun Aliun, Harun Aliu i ka pas tre vija, 3 raste ku kush ka dashur i ka dëshmuar se ja don Harun Aliun ajo. Këtë rast e ka pas rastin e 2001-shit Haruni ka thirrë sepse është krija e organizimit të UÇK-s këtu në Harun Aliu, kërkush që ka bashkangjit nga çata të cilët po thirrën sot në politikë. Rasti ditë ishte formoi parti politike Harun Aliu, asnjëri nga çdo figura nuk ju bashkangjit, nuk i dha mbështetje. E treta u fut përsëri në organizim të një lufte tjetër, prap kërkush edhe sot pas vrasjes së tij tenton ta keqpërdorë autoritetin e Harun Aliut, kjo është krim. Për mua është kjo krim, nuk guxon kërkush në vlerën e dikujt të thirret për të propaganduar njerëzit ose për të krijuar autoritet me autoritetin e tjetër kujt. Dhe kjo më dhem realisht do të reagoj edhe kam reaguar gjithmonë. Edhe unë kam familjen time të vram. Asnjëherë në jetën time nuk kam lejuar të keqpërdoret familja ose në emër të familjes unë të arrij diçka. Kur, nëse i kam vlerat e mia, arrij diku. Nëse si kam bile, po jo them të drejtën kurse kam thënë ndoshta publikisht me shoh. Bile, rasti i familjes time është pengesë për çdo aktivitet temin, sepse ndoshta ka njëherë do t'i kisha marrë do punë edhe shumë më të mëdha, por shkaku i asaj gjithherë baj të rriqe, sepse thonë mos të thojnë njerëzit se që shkaku familjes ki keq përdor familjen dhe kam bën të rriqe, dhe vazhdimisht jam të bën të rriqe. E dikush unë baj i familjes teme të baj të rriqe, dikush të keq përdor familjen teme nuk e lejoj as shokët e mi që janë vrarë, dikush të keq përdor si Shqiponjën, si Harunin, si shumë shokë tjerë, sepse kur e dash në më konë shokë i mi kanë, edhe nëse në dhem dikujna, në dhem neve më shumë. Ato që i keq përdorin në për fjalime, në për tubime, për marketinge, i thëmë lam të mirë me këtë gjene, se do të na keni përballë realisht me shumë kritika tashpra, edhe realisht ndoshta edhe fizikisht do një herë do një ballafaqim nëse dikush me të vërtetë shkel në gjak të ushtarit të UÇK-s. Dhe krejt në fund ta rumbullaksojmë emisionin e sotëm. Realisht, kur pritni të mbahen zgjedhjet parlamentare në Maqedoni? Po, mendoj se tashmë vetëm 2 gabime i bën liderët politik, bashkë me faktorin ndërkombëtar kur pas çdo marrëveshje caktonin edhe datën për implementimin e asaj marrëveshje.
Përmenda në fillim faktorin ndërkombëtar, gabimin më të madh e bëri kur I mbivlerësoi politikanët tanë, sepse këta nuk e kanë kapacitetin për të zhvilluar dialogje politike për të ardhur deri te një pajtim, në këtë rast deri te zgjedhje. Kështu që ata duhet kanë mësuar nga këto gabime dhe nuk do ta përsërisin të njëjtën. Tani faktori ndërkombëtar duhet të bëjë presion që marrëveshja e radhës të jetë gjithëpërfshirëse. Unë insistoj në këtë gjithëpërfshirëse për faktin se në politikë të gjithë duhet jenë të barabartë, të gjithë duhet të kenë zërin në vendimarrje, deri në atë moment kur thirren si përfaqësues politik dhe se prapa vete kanë elektorat. Kështu që mendoj se nuk është dytësore, për mua personalisht është dytësore kur do të mbahen zgjedhjet. Fokusi, targeti duhet të jetë tek plotësimi I kushteve. Kjo do të thotë pastrim I tërësishëm I listës zgjedhore, reforma rrënjësore në media, që janë thelba apo një shtyllë e demokracisë, vlerë shtesë e demokracisë, si të doni quheni. Janë këto elemente të cilat duhet të fitojnë në fokus, ndërsa çështja e datës së zgjedhjeve mendoj se duhet mbetet dytësore. Me siguri edhe ju vajtoni me këtë. Sa realisht nevojitet kohë për të plotësuar të gjitha? Këtë varet nga presioni opozitar, varet nga organizimi, mënyra se si do të zhvillohen maturitetstatat. Nëse opozita vazhdon të hesht, parlamenti ka filluar të funksionon, qeveria është kthyer ajo që ka qenë më parë, këto vazhdojnë. Ti në për shtatat, po. Qeveri, ati s'ka dame shqiptar Maqedon, sepse një veprim janë të e bon. Këto do të vazhdojnë edhe kjo situatë të një konvenon në mesgjatë edhe disa vite, deri në fund mandatit bile. Këtu më varet këtë situata se sa presioni do t'jetë I opozitës, edhe shqiptarë dhe Maqedonit. Sa do t'jenë edhe shqiptarët dhe Maqedonit në koordinim të përbashkët për të bon një bum më të madh, edhe për të bon presion me ardhen qeveri teknike. Une këtë e di si edhe mendoj që jam I sigurt se pas mbarimit, pas qeverisë teknike, atëherë mund të ketë zgjedhje. Pa bon të qeveri teknike, me kështi qeveri nuk mund të ketë asnjëherë më zgjedhje, sepse këto janë ato të cilët e kanë kriju krizën dhe këto nuk mund të na çojnë zgjedhje. Zgjedhje na çojnë vetëm qeveri teknike ose qeveri ekspertësh. Kjo se kur do të ndodhë, gjithçka varet nga organizimi I opozitës. Nëse nuk ndodh qeveri teknike. Nëse nuk ndodh, atëherë në kohë për herë robria, edhe Maqedon edhe neve, sepse gjithë jemi me një kulm, me një problemi përbashkët, unë besoj se populli mon nuk e duron këta. Nuk e duron nga vetë situata e rëndë ekonomike, sepse ti don, po kur të kërkon në barku, ti mon nuk njeh as prindas, as njeh kërkan. Edhe besoj që Maqedonia veç është fut. Ajo një të e pas se çdo muaj ka 10 milion, 15 milion, 30 milion borxhe merr. Një ditë I thuhet stop borxheve, në muajin tjetër nuk ka administrata rroga, edhe ja, ku e kje situatën, besoj që shumë shpejt do të vene situata që pa ngritjen, pa ardhë thash nërë në zero, nuk mund të lëvizat gjë. Është edhe një element tjetër që mendoj se duhet përmendet për hir të së vërtetës. Përbërja qeveritare është multikulturore. Kemi edhe shqiptar, kemi edhe maqedonas, kemi edhe rom. Edhe protestat, edhe opozita duhet të jetë një grusht për ta fituar këtë përbërje qeveritare që është multikulturore. Tek ne nuk bashkohet opozita sepse janë pengesë ajo që përmenda edhe më herët retorika nacionaliste. Jo ne duhet të bashkohemi me Zaevin apo me dikë tjetër. Po nëse nesër këta të njëjtit do duhet të vinin në qeveri, me këtë do të bashkohesh. Qeverinë nuk mundet ta formojnë vetë. Prandaj insistoj se duhet edhe qytetarët, por edhe liderët politik të çlirohen nga ky patriotizëm I rreshëm I cili ka dëshmuar se deri më tash nuk ka dhënë rezultate, po tek qytetarët e ka shtuar vuajtjen dhe mjerimin, ndërsa ata vetë me ato retorika patriotike nacionaliste që kur nuk I kanë aplikuar, kanë përfituar personalisht me gradime të ndryshme,
me shumë ato të majme të parave. Ndjej kënaqësi që u pata sonte mysafir, Nëse për një temë jashtëzakonisht të rëndësishme për marinë e vendit. Shpresoj se do t'ju kem më shpesh në emision e paralajmërova edhe në ballafaqim me politikaj qofshin të nivelit lokal apo atij republikan, që së bashku të debatojmë për të mirë të gjeneratave të ardhshme. Shikues të nderuar, edhe juve ju falenderoj për momentet që patët gjatë këtyre 55 minutave sa zgjati emisioni i sonte në Fokus me mysafirët tanë zotin Abedin Zymberin dhe zotin Xhenis Sulejmani. Mirupafshim javën e ardhshme.